të ecet me mend në kokë. Të bëhen ato ndryshime që prishin më pak punë. Ky komision dalëm të punoj, me gjithë po punon që nga dalë, po këto ndryshimet në gjunë u bëhen kështu, i teket njëri dashkrujmë antar apo antar. Bëhen këto me nisma në betjake, se atëre do krijohet një anarki. Ky ishte amaneti i profesor doktor Shaban Demiraj mbi ndryshimet e shumë diskutuara për gjuhën standarde shqipe dhe në një intervistë për Top Channel në korrik të vitit 2012, atëherë kur sëmundja kishte nisur të rëndonte shëndetin e tij. Ndërsa këtë të diel, ish nxënës të tij, gjuhëtar, historian, antar të Akademisë së Shkencave, kanë bërë homazhe për t'i dhënë lamtumirën e fundit gjuhëtarit dhe albanologut të çmuar profesor doktor Shaban Demiraj. Profesor doktor Shaban Demiraj u nda nga jeta një ditë më parë në moshën 94 vjeçare, ndonë se ishte prekur nga hemoragjia cerebrale dhe prej kohësh po vuante pasojat e saj, profesor Demiraj nuk i ndali studimet e ti në fushën e albanologjisë. Ikjes profesor Shaban Demiraj do t'i shkonte një varkë i lasgushit, shtegtoj dhe shtërgu i fundit. Profesor Shabani ishte nga të fundit më dhejnë gjutarë, përfaqësues të asaj plejade të ndritur dietarësh që vun themelet e filologjisë moderne shqiptare. Në ndihmesat e tij të mëdha në fushën e gramatikës së sotme të shqipes, që jemi edhe në gramatikën akademike, ku kreu i foljes që është më i madhi edhe më i vështiri është fryt i penës së tij, dorës së tij. Dhe nga ana tjetër i kemi edhe në fushën e gramatikës historike, ku siç shpreh nga një herë në mënyrë metaforike, në një studios i huaj shprehur, ka thënë që kjo gramatik është Bibla e gjuhës shqipe. Profesor Shaban Demiraj është një nga ato vigant të shkencës shqiptare, të albanologjisë, një nga ato që ka vënë edhe bazat e arsimit ton të lartë, sidomos në fushën e gjuhësisë, i cili i ka dhënë vepra themelore, vepra që do të meten për shumë vite dhe janë një kontribut, mund të themi, paqëmushëm për albanologjinë. Pasioni i profesor doktor Shaban Demirajt për gjuhën dhe gjurmimet albanologjike u njehësuan me të gjithë jetën e tij. Ai është dhe mbetet një autoritet shkencor elitar, një nga përfaqësuesit më të shquar të fushës së gjuhësisë brenda dhe jashtë Shqipërisë. Profesor doktor Shaban Demiraj i solli shkencës gjuhësore shqiptare, por edhe asaj ballkanike, vlera të mëdha përmes veprave të tij që sot mbeten monumentale. Porosia e tij për pasurimin dhe ruajtjen e gjuhës shqipe duhet të ngulitet mirë tek çdo shqiptar, gazetar, gjuhëtar ose jo qoftë.